Të nderuar shikues, përshëndetje. Jeni me edicionin e lajmeve të orës 11 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Nisim realisht edicion të lajmeve rreth situatës në veri. Atje për sot është paralajmëruar një protest jashtëquajtur i shtab i krizës në veri të Kosovës, i formuar nga serbët lokal, ka ftuar qytetarët në një protest që do të mbahet në Rudar të komunës së Zveçanit. Veriu i Kosovës tash e 13 ditë ka mbetur i bllokuar nga 9 barikadat e vendosura. Dy rrugët që qojnë drejt pikave kufitare në Jarinj e Bërnjak mbesin të pakalueshme. Policia Kosovës përmes një komunikate ka bërë të ditur se kërcënimet dhe rrezikimi i sigurisë së qytetarëve në pjesën veriore të vendit ka krijuar rrethana të domosdoshme në ngritjen e kapaciteteve policore, në menaxhimin e situatës së sigurisë dhe parandalimin e aktiviteteve kriminale. Sipas policisë, përveç angazhimeve aktive, janë vendosur edhe pika kontrolli të automjeteve nëpër qytete dhe akse rrugore. Në njoftimin e policisë thuhet se ditëve të kaluara ka pasur informacione, raportime dhe publikime në medje lidhur me rrëmbimin, rrahjen dhe keqtrajtimin e disa qytetarëve serb nga pjesëtarë të strukturave kriminale në pjesën veriore të Kosovës dhe se policia po i trajton me seriozitet këto informata. Misioni i sundimit të ligjit në Kosovë ULEX ka bërë të ditur se është duke monitoruar nga afër situatën e sigurisë në pjesën veriore të vendit përmes pranisë së shtuar në teren. Përmes një njoftimi në rrjetin social Facebook, ULEX ka bërë të ditur se është duke kryer patrullime vazhguese përfshirë ato në këmbë në Mitrovicën e Veriut dhe në Zveçan. Deputetët kanë nisur shqyrtimin e dytë të projektligjit për zyrtarët publik dhe atë për pagat në sektorin publik. Të dyja projektligjit po shqyrtohen me procedurat të përshpejtuara, pasi kështu kanë votuar deputetët e shumicës parlamentare, ndonë se këtë forme kundërshtuan deputetët opozitar. Dhe njerë, qeverisë që ta tërhej këtë projektligjë, mos të kaloj në leximin e dytë, sepse e dëmton në thelb administratën publike dhe do ta politizoj jarë zakonisht shumë. Nuk është interesi askujt më politizua administrata publike. Pra nuk është ne edhim që gjithmonë ka pas vend që të përmirësohet dhe ka vend që ndrohen njerëz të cilët s'kan arritur me përmbush mandatin e tyre. Mirë po jo, kështu në mënyrë masive, të hapen me mira konkurse, shefa divizioneve, departamenteve të ndryshme në qeveritë Kosovës dhe në administratën publike, të cilat vërtet kanë me dëmtu edhe punën e qeverisë. Vetëm në sistemet komuniste janë të shpërfaqura, zoti kryetar. Qëndrueshmëria dhe përshtatshmëria e një kandidati për të marrë funksionin në administratën publike në Kosovë. Edhe nëse dikush do t'i plotësonte të gjitha kriteret e konkursit, përgatitjen shkollore, përgatitjen profesionale, stazhin e punës e këtu, në fund mbikëqyrësi ka të drejtë që me qëndrueshmëri dhe përshtatshmëri të rënoj gjitha kriteret tjera të konkursit. Këto po ju them, nëse arrini të gjeni, vetëm në një vend të vetëm demokratik, do të pranoni me dhe një. Spitali i përgjithshëm në Pej ka suspenduar 7 punonjës dhe është duke zhvilluar procedurat disiplinore me qëllim të zbardhjes të rastit të poshtjes së vdekur, e cila dyshohet se është futur në lavatriqe. Zëdhënësi i prokurorisë në Pej, Shkodran Nikçi, ka thënë se prokuroria është në pritje të raportit nga inspektorati shëndetësor. Kras ka ndodhur javën e kaluar, me të pranuar informatën prokurorja e krimeve të rënda së bashku me inspektoratin shëndetësor, ka ndalur vend gjarës në shrasë janë ndërmarë disa veprime, ku jemi në pritje të raportit të inspektoratit shëndetësor për të vazhduar me tutje. Ju keni kontaktuar sigurisht sot edhe me prindrit e foshnjës. Qëfar kanë thënë prindrit? Realisht ka qeni takim konsultativ mes prokurorës e qeshtjes dhe prindit e foshnjës, në srasinjeti është informuar lidhur me këtë proces e timur dhe është njëftuar se do të bat informuar lidhur me procesin e tipër dhere në fond. Ka dalur edhe ekspertet e forenzikës kanë dalë në vendin e ngjarjes? Janë ndërmarë veprimet të caktuara, me srasi që thash jemi në pritje të raportit nga inspektorati shëndetësor dhe veprimet tjera e timore dhe pasit i paramenu të raportit atër do të vazhdojmë me tullit.
Për rastin e foshnjës në Pej, është deklaruar për të kënd përmes telefonit edhe ushtruesit e tyres së drejtorit të SHSKK-s Pranvera Zeinullahu. Ajo tha se qysh javën e kaluar është njoftuar se komplet stafi që ka qenë i përfshirë në këtë rast të dyshimt është suspenduar, derisa shtoi se janë duke e pritur edhe raportin e inspektoratit shëndetësor dhe varësisht nga i do të merren masat të tjera. Shatrat e Gorës kanë ngelur parym për 3 ditë resht, pasi një shtyll elektrike rëshqiti në një pronë private, ndërsa keci nuk mundi të intervenoj shpejt për shkak të kontekstit pronësor. Janë 3.000 konsumator të Trevës e Gorës në komunën e Dragashit që janë futur në ditën e 3 të këtij dhjetori parym elektrike. Shkak është bërë prishja një larg përqyesi, i cili ndodhet në një pronë private dhe keci akoma nuk ka intervenuar. Banorët e fshatrave të Gorës ankohen për mungesën e rrymës në këto ditë dimri, ku temperaturat natën zbresin disa gradë nën zero. Shumë keq parim, inventori është prishur, po shkojnë në Prizren për të bler generator. Frigoriferi dhe pajisjet tjera janë jashtë funksionit. Nuk e di saktësisht përgjigjen nga keq, veç e di që ka problem, po nxehemi me dru. Unë nuk kam fëmijë të vegjël, por ka familje të tjera që kam fëmijë të vegjël. Për ata është shumë keq. Ngrohjen qendrore e kemi me drup, por parim nuk funksionon. Ai që është kompetent duhet të zgjidhë këtë problem. Ne po reagojmë, por nuk ka përgjigje. I gjithë defekti që la parim këto fshatra, është një shtyllë elektrike e lartë përqyesit, e vendosur në një pronë private, ku është marrë leje pune për ndërtim të lartë. Si pas pronarit, ky problem nuk po gjen zgjidhje tash e 2 vjet. Zgjidhjen që ka ofruar Keku për me e bo une ju kumë thonë njëjtë, është prapë në pronë teme. Zhvillone qatë zgjidhje që ka thonë Keku, edhe atëherë qaj që duhet me marë përgjësin, ne t'i pagun shpenzimet edhe ne ta merë dënimin e merituat. Këta nuk pe presin dhe më thonë në gjykatën me vendos, është shkallon e pare kemi fitua, është në gjykatë apelit, këtu që 2 vjet nuk u punu as gjo, ju nalë punimet me arsuetimin që është i rrezikuar punëtori për shtyllës. Shtylla ekzistu se ku është problem që 3 vjetë, këta përma vendosin edhe një anë prapa ty, edhe telat të rrymës për milëshen në lama, po është. Policia dhe ekipet e kecit janë në teren duke u munduar të asanojnë problemin. Me gjitha të banorët e Restelicës, Zlipotokut, Oqushës, Globoqicës, Vranishtës dhe Mlikës, ngelen parrym për 72 orë. Ukraina është e gjallë dhe nuk do të dorëzohet kur, ka thënë presidenti Ukrainas Volodymyr Zelensky në një fjalim para liçvënësve amerikanë në udhëtimin e tij të parë jashtë vendit që nga pushtimi rus. It's a great honor for me to be at the US Congress. Ndima ushtarake amerikane për Ukrainën nuk ishte bamirësi, por një investim në sigurin për të ardhmen, ka thënë presidenti Ukrainas Volodymyr Zelensky. Fjalimi i tij për aligjvënësve amerikan vjen mes shenjave që mbështetja e SBA-s ka të ngjarë të përballet me një shqyrtim më të madh nga aligjvënësit republikan në Kongres. I'm honored to welcome you back to the White House. Por presidenti Joe Biden u zotua të qëndroj pranë Ukrainës për aq kohë sa duhet. Biden premtoj një paket të rendime prej 2 miliard dolarësh, si dhe premtoj 45 miliard dolar të tjerë. Në një konferencë të përbashkët shtypi, Biden u tha gazetarëve se ai nuk ishte as pak i shqetësuar për mbajtjen e përbashkët të koalicionit të ndërkombëtar. Mes shqetësimeve se disa aliat mund të ndjejnë tendosjen e kostos së konfliktit dhe ndërprerjen e furnizimeve globale të ushqimit dhe energjisë, presidenti SBA tha se ndjehej shumë mirë për solidaritetin e mbështetjes për Ukrainën. Si aliati më i rëndësishëm i Ukrainës, SBA ka dhënë tashmë 50 miliard dollar ndihmë humanitare, financiare dhe të sigurisë, shumë më tepër se çdo vend tjetër. Republikanët, të cilët do të marrin kontrollin e dhomës së përfaqësuesve në janar, kanë paralajmëruar se nuk do të shkruajnë një çek bosh për Ukrainën. Në fakt, mbështetja republikane për ndihmën e vazhdueshme është zbehur. Në një sondazh të kryer në nëntor, pak më shumë se gjysma e votuesve republikan mbështet ndihmën për Ukrainën, nga 80% sa ishte në mars.
por Zelenski tha se pavarësisht nga ndryshimet në Kongres, ai besonte se do të kishte mbështetjen dy partijake për vendin e tij. Paketa e ndihmës amerikane përfshin një sistem të ri raketor Patriot, i cili pritet të ndihmojë Ukrainën të mbrojë qytetet e saj nga raketat dhe dronët që Rusia ka gjuajtur në objekte kritike. Ministria e Jashtme e Rusisë ka thënë se dorëzimi i sistemit të avancuar të raketave tok-ajër do të konsiderohet një hap provokues. Moherët të mërkurën, Putin tha se besonte se vendi i tij nuk ishte fajtor për luftën në Ukrainë, duke shtuar se të dy vendet ndanin një tragjedi. Një stuhi e madhe dimërore që përfshiu Shoban në këtë javë mund të sjell krishtlindjet më të ftohta në 4 dekada në disa pjesë të vendit, thonë meteorologët. Më shumë se 90 milion njerëz janë në alarmet e motit dimror në 37 shtete në SBA. Rreth 80% e vendit pritet të përjetojë temperatura në zero, duke përfshirë vende deri në jug të Teksasit. I quajtur stuhia dimrore Elliot, shpërthimi arktik, pritet të sjellë krishtlindjet më të ftofta në Midwest që nga fundi i viteve 1980, sipas parashikimeve të cituara nga mediat amerikane. Shërbimi kombëtar i motit tha se temperaturat minus 45 gradë Celsius ishin të mundshme deri në fund të kësaj jave në disa pjesë të vendit. Temperaturat e tilla mund të shkaktojnë ngrirje në më pak se 5 minuta nëse nuk merren masa paraprake, me hipotermi dhe vdekje të mundshme, gjithashtu nga ekspozimi i zgjatur ndaj të ftohtit. Shërbimi kombëtar i të ftohtit e ka quajtur atë një ngjarje të motit dimror që ndodh një herë në gjenerat, ku presioni i saj pritet të arrijë ekuivalentin e një uragani të kategorisë 3. Guvernatorët e Kentakit dhe Karolinës së Veriut kanë shpallur gjendje të jashtëzakonshme. Qindra fluturime nga Denveri dhe Chicago janë anuluar, ndërsa stuhia zhvillohet, meteorologët parashikojnë se ajo do të mund të kthehet në një ciklon bombë. Cikloni bombës është një term që jepet një stuhie që intensifikohet me shpejtësi me presionin qendror të ajrit që bie në të paktën 24 milibar në 24 orë. Ato quhen ciklone bombash për shkak të fuqisë shpërthyese të shkaktuar nga rënja e shpejtë e presionit. Stuhit të tilla sjellin mot që varion nga stuhit deri te stuhit shumë të fuqishme e deri te rreshjet e mëdha. Ciklonet e bombave janë më të zakonshme në bregun lindor të SBA-s dhe Kanadas. Të nderuar shikues, si ishte kjo tëra që kishim përgatitur për këtë edicion të lajmeve, sigurisht për këto dhe informacionet më të reja, do takohemi në edicion orës 12. Mirupafshim.